Edita, pse vendoste të mos martoheshe kur? Ai, ke bërë pyetje të vështirë. Deri tani. E bukur. Të paktën deri tani. Mos bëri punë. Si bure këtë zgjedhje? Deri tani. Pra. Deri tani. Nuk jam martu, e vështirosh me dhënë shpjegimin. Sepse kur zhvillohet jeta, njeriu pastaj dalit ku pasku e reflekton, bën balanset e gjërat. Edhe shej, do më thonë, si është vendosur në raport me jetën, apo me burin, apo me fatin jetësor, të themi. E para nuk është që nuk kam pas, do më thonë, pjesë jetës të dashurisë, por koha e vendimeve për martesë në kohën time, unë jam në moshë 62 vjeçare, në kohën time, martesa ka qenë dikun me njerë ma studimeve. Dhe me thënë, ashtu ishte regulli shoqëror. Konvencionet, konvencionet, presionet, kretë do kanë qenë atërë. Dhe pastaj, ti del në një fazë kur gjenerata ka shku. Pastaj për mu erdi lufta. Populli kishte varë shpresat tek neve. Në qofë se tash une ka marrë një rol të tilë që të ndimoj qlirimin, dëbimin e okupatorit, krijimin e një shpresë për popullin. Po të kisha fillu... Ju përkushtove totalisht në këto kauza. Si pas rezultatit, Jonida. Nuk ishte vënd fare që ti të ndërmeri një supermarje tjetër si që ishte raportja, po bardhënja, po familja. Asë që kam analizu të vetja që ka pëndot, sepse vetëm diqka, do më thonë, po të isha marrë në atë ko me do një relacion qofte dhe martes, mu duke që nuk jam aty për misionim se kam hyrë. Gjdo më nxesë, kur ne delnim në zyre, mernim raporte qëfar ka ndodhë mrenda natës Kosovë. Dheta, qindra, dvrash, shtukur, persekutuar format ndryshme, kjo për psikologët, këtë besoj që ata analizojnë ma mirë, shpinë të din të ndalë, ti nuk je më nxendje me hynë tjera relacione. Kjo ka ndodhë të unë, tash nuk e di se kam botë të tjera, unë përja u tregoj, kjo është historia ime. Kur u kry lufta që ndoshta kam pas shansi që për e thushti edhe tash, ndoshta, mo ishte shterë shpirti. Pas lufta, ma e randë se lufta. Pra, damet që i ban lufta janë pa përshkushme, as me fjallës mund të flitet. Do më thonë, në rastim është rast, do më thonë, jo veç që i sakrificës komtare, por edhe personale. Po fare nuk më bënë për shtypje, pse? Jo veç ta kry. Kur mendoj sa shumë u vranë, kur mendoj që fmitë sa po linden u vranë, ka mund të jem e martuar, ka mundur familja të më jetë e vrarë e tëra. Një halë dhe më i manë. Pra, kjo nuk është... Jemi të folë për situatat kur kaluhet lufta, tragedia, një fati randë që e patëm neve, edhe sa jam këtu, për shkak se kemi pas fatin e randë. Unë po them që Shqipëria edhe Shqiptarët ju gjithë na keni ndihmu sigurisht periudën e okupimit, po ju keni një obligim shumë të madhë ndaj neve që kemi mbetë jashtë kufirit. Edhe sot. Pavarësisht që Kosova është që liru. Si mund të shlyem në këto obligimin që kemi? Jo, është është kjo obligim. Jo, kjo është dashuri. Qëfar obligimi? Dashuri. Unë mendoj në këtu, si jemi vetëm Kosova, janë Shqiptarët në Macedoni, në Luginën e Preshevës, në Malzi dhe në Qameri. Qamët që nuk janë më në Qameri, po janë të shpërndar këtu e në përbot. E nervozuar me ndërhyrjet e Zotit Rama, e shqetësuar lartë që ka hyrë në lojrat për kufit bashkë me Hashim Thaçit, por është ja ime është, në qofë se nuk mund të në ndimoni neve andej kufirit, mos në që ndimoni, ma butë për e përdori, mos në që ndimoni. Se kjo është minimumi, vështek. Kjo është minimumi që mund të bëjmë për njeni tjetë. Unë erdha njerë këtu në vitin 1992 dhe takuam gratë politikane sa për kishë fillu demokracia edhe shkum durs. U bonim takim atje, nuk po mund të vim të tema. Gratë e Shqipërisë anko për rezhimin e Enverit, ne anko që shpuna shtyp Serbia, betëm hynëm në garë deri në grindje.
debati shkoj aq larg, doli një zoj që se mbaj men, e tha një fjalë dhe po du me e thonë sante. Tha shiko, ne ja kemi bo me juve kësaj rante, kur një nane i ka shku djali dikun në gurbet, edhe nana është mërzit aqë shumë, kur ka ardhë djali, venë se me përqafu i ka ra shuplak. Tha edhe unë jura, edhe na jura me juve. Pra, tragedin tu je dimna,